Vendosi që të lërë punën shtëpin jetën ndërtuar prej 20 vitesh në Itali dhe të kthehej në fshatin e tij të lindjes, Katundin e vjetër në Mirdit. Bajron Nikulli investoi çdo qindark për të kthyer truallin e të parëve në një destinacion turistik dhe ja ka arritur. Si përmarrjen e tij e vizitojnë kryesisht të huaj. Në fillim e paragjykuan, por ai besoi në ëndrrën e tij. Unë në Itali e kam jetuar shumë vite, kam studiuar atje dhe jam rrit atje. Dhe shikosha vendin tim, vend lindjen, si një mundësi shumë e mirë, jo vetëm për mu personalisht, por edhe për prindrit e mi, por edhe për fshatin, për lagjen, sepse në rastin tim gjithë kemi mirë për njëri tjetrit, dhe kur zhvillohet, sa ma shumë zhvillohet vendi, as ma mirë është për gjithë. Besoj kur kam marrë në fillim, shumë noshtë edhe gjykoshin apo në atë mënyrë në thushin si a thujtu bo gabim tim, për të mirën time, për sot unë po me mbyll me kthyn Itali, sot nuk është i njëjti më fshati ka tonë vjetër, po as mirë dita. Nuk pati dyshime në vendimin e tij, por pas kthimit filloi të ndeshej me vështirësi, por përveç përkushtimit, dashurisë, vullnetit të fortë, thotë se kërkon edhe mbështetje nga pushteti vendor, veçanërisht për infrastrukturën. Në fillim përshtati shtëpinë e tij për pritjen e turistëve, aty jetonin bashkë familjar dhe turist. Vitën më parë syt i mbante nga rruga nëse aty do të kthehej njëri, ndërsa sot bujtësit janë të shumtë. Vendimi për të kthyer nuk ishte shumë i vështirë sepse në radhë parë shikosha veten time duke ardhur nga një vend si Bergamo, ku është super i ndotur dhe aty ka vetëm industri, duke ardhur vetë personalisht këtu, edhe mu dukte si me dal nga hallkat, nga një pal hallka si mund ta them në shqip, fal natyrës, fal ajrit pastër, kështu që ishte një vendim shumë i lehtë për ta marrur në këtë pjesë. E vështirësia erdhi ku aty, kur unë u dukte shumë mirë se ka shumë zhvillim turizmi dhe ishin vesh shurë e institucioneve ku nuk na kanë dëgjuar asnjëherë pothuajse për çdo gjëna shumë të vogla. Aty më vështirësu pak jeta, në kuptimin e fjalës nganjëherë thusha vetes punë, çfarë po bëj? Ku do të shkoj vetëm? Por me durim, me njëna tjetër, kanë ardhur disa gjëra të mira. Në biznesin e tij investoi edhe qindarkën e fundit që kishte kursyer nga emigrimi në Itali, madje u detyrua edhe të merrte kredi. Paratë e para fillestare janë kursimet e mia që kam punuar në Itali. Pastaj i kisha vështirësi ekonomike sepse ishte pothuajse na thona shtëpi apo është rruga, pastaj vjen ura, është infrastruktura ku rreni 1 kilometër, është impianti ujësillësit. Ishin shumë shpenzime ku me të vërtet ishte një moment që hasa pothuajse fundin nga ana ekonomike. 2020 ishte pothuajse fillimi këtu, pandemia bani të vetat, por pastaj duke pas durim e duke besuar gjithmonë se do të bëja gjën e duhur, erdhi 2021, pat pak lëvizje, 2022, 2023 ishte top që ja dola edhe ca kredi që kisha marrë, apo i atzerova gjitha borgjet që kisha për bankat edhe i dola plus, dhe sot jam i lumtur ku jam më qetë. Në asin që ka ndërtuar Bajroni nuk mjaftohet vetëm me sigurimin e fjetjes, por u mundëson të huajve. Guida e argëtim në fshatin Katundi Vjetër, i cili vitet e fundit është kthyer në një destinacion turistik mjaft të pëlqyer për vendasit dhe të huajt.